E, mora birë. Po bon 8 vjetë që shkohen dërbet. E halo. Asni lajmë. Asni letër s'na erdhë bejtije. Po ty t'kom pas dritën e syve, o djallje. E isha lamër e zëtë në kom pshelën t'a sy, pa t'pa dhe njëherë. A, gërbet, ka shmalkue, qysh më morë djallin 3 vetë, e s'ma këthej dhe ma. O, birë, nuk e di ku je a je mirë. Edhe pse tanë po më thojnë, se je hupë e nuk këthej e shkor ma. Baba e denë se ti ki mu këthy, se nuk e le babën edhe motrën vetë. Hajde, brebi. O, baba, jam pa i mirë. Po, mirë jam, brebi, mirë. O, babi, jetë më dukë shumë mërzit shumë. Po, qysh mos më mërzit, brebi. O, bon, 8 vjetë. E asë një letër s'na erbe sa misë. Ty kur shumë ke lorë më mërzit mu, e ta shani se më mërzit të ja? Po, jenë bodë e vjetë, brebi. Edhe s'pa një vetën mirë. E po tutë na, s'pish fësa minë ma. Ti më kem su gjithë më bajë fort. E ta shqa janë këto fjallë bete janë. Ljemë tha veselit të fjallë trauma vrepsh. Po qëfar fjallë shti tha, baba janë? Po që se fjallë vrepsh. Qyrë sa ka që t'jolli asë një letër. E s'ka me t'arë ma, që se fjallët me të mekë që e s'kthejet kërë ma. Po e mërzit vetën me fjallët tjerëve, ti të njëtë nuk e mësu mos mingu fjallët e tjerëve. E ta shko qaj baba që më ka mësu e më ka rritë. E bre qika jeme. Qa është arë që shpo thot ti? Po bre bia jem, kur po të kalë ka zemra, po nga i shretonë. Bob, nuk du më të pa të mërzit, se me kismet edhe vlo ka me ardhë. A, brebi. Bob, pa më nuhë, no. Me nëllë vetën e më s'pa mërzit. Po nuk pa mojë e qika janë. E të ma pa halal, brebi. Se dhe ty t'ka mërzit, Bob. Gjithë e ki halal për me janë. Vez du më të pa më të mërzit. Heshe që brebi a jam që t'kom ty. E falem të rejtë zotin, e lutë na, na të ditë për ty. Po brecika jeme, edhe ty mes me pa pasë. E që a kishë bo, baba? Ma mirë, edhe onë mes me pa ka heqë. Lëmë baba si t'ka. Së temi, me djallë, nuk e erë t'halja për i gërbeti. Jo, bre bobë sërët, për ku me ditë që ka bu punë, po vjena e nëjtet. Po me kanë si vjeni, a i sërë dhe i tash, mëti. Pse s'ke e ti me nuk të e bobë, ato që ka mu një bobë aki që sërë dhe i tash. E mërë vjë, djallë e demi të dalë i rinë gërbet. E nuk i dijet në shpar unë dhe ka hinë, e tash nuk den asë i ka bobë e asë i ka shpi. Po ty be, bëdo të vëllim sa minjam, është e bëtë se adem pu. Po me të dhejnë të janë, po e sa ka mundësia i djale edhe mësë me konë gjallë hisë. Qysh po mund me thonë këtë fjallë nërë bobë, qysh po mund me fujtë shtë për sa minjë. Po asë nuk po flasë për qefë, po për dhejmë dhe ka më birë. Ani Bob, mësi ju t'i frujt për ta, do është ta morë dhe mil, dhe ta u me le papë t'lyjë.
e me shku mja cuvat stadion. Po krejt për herë sëmi që në birë, po mërë do minë, qëja, edhe thuj në mësone në të bon vokë jetë ato me jetë atë lynë dhe jetë qënë menë tjetër. Ani bo, po shkëj pjashe milit, e për vejtë ako në vujë për nesën tjetër, anas të ako në vujë shku në malë një amor në drëmë. E jo halal të kohë të bje, se që ashtu është, dohet minimu ati që ka në vojë minimu. Ani bo, për shkëj në? Ani bjerë, shka, se se vokë është minimu. U që vanë? Po, ma mirë që shkëj këtë jarë me një mukar. Ne të një mënë, se nuk dhjetë, se edhe ati papa ki djoli nuk i këta jetë ma. E në vynë kjo. Qështë dhej ke mërash të boba për Samin. Për të bu në Marak. Edhe për Bez e bëtë Ademo ka mënimet. Për më vjen gjëna. Baba ki si këthejet, heç djauli. Për shka jo në ka dole, mami? Po ka e njësë me këta Milo Selman? O, po shkëdjet e bëtë Adem. E pja qej, mëse si ka orë djoli për i gurbetit, është ta ko nevuj për Mil. Valo, bëllë mirë për bëjse. Pja qej qëta Mil, edhe për veti, në po është nevuj minimu në i sen. O, është mjeton minimu ka pak, jo veç ti? A në bëtë se, unë nuk penoli kërkan minimu. Kush dhe minimu, leti një menë. Milion du me asu qëta mil, edhe me vej tako nevuj me shku në malë, me amorë në i drunë në esen. Jo, pa s'ka nevuj për drunë, ti qaj që ta mil, e për drunë, e maru në përsipër, i qaj t'jem të minë malë, se ti vetë në smurë, bon kur gja. Ani bat, mos i pëthu ti, që është i pelojmë. Po po hejtë se ënë se i ronë që këtë esëm për mojë, ma shumë. Ani bas ditën e mirë, e t'fale i bahalilit. Ani bas ditën e mirë. Ua, bëtë e Adem! Bëtë e Adem! Po, hajde bre bëtë, hajde! A jemi i bëtë e Adem, që shi? Jemi i rasi. Valo që ti? Valo ka ullura. Që ka dole bëtë? Bëtë, ta pruna 7000, e dëtome dhe të lyni lashtë e shpija, se s'mu ta mi morë këtë për njëherë. He bre bëtë.
Pse bre më bote lashe më hargju kështu? Po qëfar të lashe o bat? Po qatë kish nevuj, veç banë më zonë. E më zvjen keq për meje. E bre bat, ty të rrit nera, se po më do këtë, se po është samin të. E më bat, po me samin e në rritë bashkë. Po në hajtë bre bat, se hina mrana. Ja bat, mrana në po mëj me hinjo, ne po... A do t'a bi mindë ndë e mrena? Jo, bre bat, se në që ka dole, po ty t'u rrit nera, bat, se më habeti. E leqë që se që më vënë në ka dalë, bre bat. Ani bat, po shkëm për marrë e shtatë tomel, e shtatë lynë, e zvënuhna. Po shumë po vje keqë i po bosh të lash për mu. Jo, bre nuk po bona të lash heqë. Veq po kam qepet një mu. E qatë kish nevuj, sperëm. Për nej malja, nej orë me livrua, qatë kish nevuj, veq kalzem. Nera të rritë. Ani batë e adem. Ditën e mirë, e zvanuna në të bia qatu. Selam Halilit. Famderit shumë, ditën e mirë. E bere qëtë zoti dhe oshtë atina, po po më dashka. Mi thirë që i kene më më një mu, se ka karan. Po ka kërë kështë, Selman? Valo, kja është dhe të bëtë adem. Që atë ishte të mingja jam? Ty be, e di që o me i vetë bëtë adem, e o ludhë. Thash shkaj të njësë pak duren. Ja që uve 2000, bile e vejt edhe për ora. Thash o bëdëmë të livru orët. E qatë kishë nevuj, thash për ty spritej. Bëllë ti qatë amilë që ja paske që, e për me livru orët, e qatë ko nevuj, une jam. Se une kam mingjë, une i kry këtë punë. Ka darë me burë që ki kështë? Unë e vesh të kaldzua që bolla qep minimum. Lejti këto fjallë se unë i kry këto punë e s'ki nevoj të mu merë më këto. Ani fatë mirë. Ditën e mirë pro. Ditën e mirë. Po ku shke, o bab? Ke Selmoni Halilit, e pruni dhe mirës dhe të vërbi, e më tha ma avan e bide tamële të t'lynë, se s'mujta mi proket për një herë. Bol mirëve që i karon men për njëve. Po bre, pika e djallit është taj. Edhe më tha, që t'kish nevoj, veç bënë më zonë, në vijet një maj. Po dhe kësi mi pas amin vërbi, dhe jenë më të nefata. Ka me ardhe e di që ka më këthy edhe vlaon, e ki me pa. Po brebi, veç i shova këthejës në shë mirë. E boba bëdë me dojt pak dhe në katon. Ka bëdë me dojt, bob, sëse diçka si mirë. Po brebi, ma herët nuk esh mirë. Po që tash jë mirë. E dashta me dojt pak në përkaton e zatetin, a i kën e fulli me lajkën, në ashtë alergoj që të mërzit pak. Ani bob, ani del, veç regat e vetit, sa të mundësh. Po bre që i ka jenë po dalë, ti më su po marak, se nuk vanuhet bo pa shumë e vjenë. Bob, a e lëdhë? E lëdhë, a
mujte? A, o, që, ka dole. Pa, kete, adini, a quva ta muna, thash. Po, bo, kesh. Ja quva. Ani? Po, ty shku rrugës, e ta pëvë vë si pasle. E qka ta pasleja? Po, mvejti, ka e njizme këta mil, e i kalëzëvë, thash, po shkajte vë si adem, pja qej. E i kalëzëvë që dumni një mua edhe për mal, tha që e ati milin, se drut koku isha mer. Tha ja marrën edhe sot e kam dy djem, tha s'ki nevojti me shku mal për ta. Tha ti je veç një, kësë mën me shku dhe ti mal. Ali dhe, mirë është ton minimum ka pak. Qështë më tha dhe aji, ton tha mi minimum ka pak. Po nuk e ti mërë bob, qëfar problemi ka me të shyrë me të nojnë, pëse për një mërë. Hajtë më dhe, më së bëmë rakë, se ta në kini i këptu mama në të. Po të ju këthi bob për vështë të dem, u zatita në Fatmirit. E i kalë zë u valë Fatmirit që i tarë vështë të dem, mu i me shkuve morë drume, me të limu në ora e së në qatë kone vuj. Mërë bo bëlla e fjojtë e njëta me tha. Tha mi që stem s'ki nevuj me një mu hishti. Tha se një bajon e vetë. Posh nevuj tha me shku në malë shkej. E posh nevuj me livru ty ka e livrajone. U më që dit e laj. E marir. Tash, pas që ademit nuk i këthej e djoli. Edhe pa baki nuk i këthej e tjeq. Ton këshyrin me një mu. Ka pak. Se më vënd me e morë hisë. Qysh Bob, veç pëse i ka një mu me e morë hisë, da? Po ademit, ta shumë i këthejet janë. E më vënd hisë i këthejet hisë. E të honë atë hisë di kush dhëtë me e morë. Zdi qysh po mëni me menu këta mënë. Po në ashtë ta mëre i këthejet djoli? E më mirë. Me konë që i këthejet. A ishë këtu i moti, po që shpesho mëne, Faznija dhe Fatmire pas kanë morë fort me eqen këtë farpune. Bob, na s'kem punë sen në ta. Na jim të një mu bës të dem, veç e kone vuj. Jupër me morë hisët. Po mirë, na në menë pak. A demi u plokë. Nesër në dek, dikush dohet me morë atë hisët ti. E pëse mës me mora dhe na një pjesë të këtë shpita? Që e ka thua, Bob? Kur manja mës shkën, me mod hisëve vëtë të dem? Hajtë mërbje, se ti je i ri, e nuk i deranët halo, që shë janë. Mës t'ju kthejt djolli, e ko qiket. E për, kur adet nuk u konë, me morë qika hisën të Boba. Valla, Bob, që t'u hesh mirë se ki? Pse, po bashkë bërë në mirë që ma kujtojë dhe qikën e adinit. Pse, po bërë në mirë? E më shkoj menja, më shku me lypë qikën e adinit për djallin e dojstan, për Isufin. Qështë, po ka shkoj menja, po ty ta është atje më shku mësit? Më shkoj menja se edhe në qoftë se tu ka i bjen qikës adinit. Ta një kena malet, me e morna, pejdoj këtu. Pra, mërë Bob, po su kam besu e të që i ka të të këtë fjallë. Po, më zgabon e shute vëtë se adem e me lypë qiken, sa e bada komrezinë e samis. O, bje, fatin qikës nuk do të një au, pëse su ka këtuja të idjoni për i kërbeti, dohet me ditë ku pëllen qiken. Valoj, Bob, Kone që të me ty nuk jam vjeq, a mund t'i bëqa dush? O, mërë mirë, sot jem, nesër s'jem. E gjithë e dinë se dekën e kemë manga si këmishën vesh. E dinë nesër në dekë, është mirë me ditë, ku be lënë gjikën. E di, bëllë, e di, se të vesh për të mirë ty në eki. Thank you.
Po qa ka të mërën për atëm? Allah i bre, fazli, po mënu në minal vetën, pas pëmëj. Që sa vjetë, më ka shku djali, e në po ka këtu hala. As një lajmë se kam bejtina. Po do të më bëj fort, më pështet të zoti. Balë po mënu në, po nuk pëmëj. Adem, unë e nesër që e djemë të malë, e me ti morë të drumë. Po më bre burë, mos i ba djemë të lashë. Nuk ka të lashë, këto e kemë bashkë një unë i tjetërët. E që është po më nuhësh, më më një mu mu, një mu të zotit ty e të aktevë më të mira. Inshallah dhe më bajta im dhe unë e pim kaj kafe. Jo, fazle, nuk po mëj, po këthejnë atë shpia, se e kam adhë një qikë vetën, e vishë dole o më janë që sajtë e pak mi hiqë mërzin, e ty falim nërës. Kur që nuk ashtë ja? Nesri ki të djetë malë, e ditën e mire bafsh. Falim nërë se fazli, e ti të rritë nërë adhe njëherë, e ditën e mire. Ditën e mire. Allahet një mërë. Njështë kërë miqë? Je, pak mërësi. Mirë. E valohi bre miqë, dosa me dollë që sajtë me hiqë pak mërëzinë, se së pëmërijet vishë mrena. Po ti ka pashkan kështu. Ty be në dhonë, e erdha dejtë e ti që të i pota pak punë. Pa ne hajtë e hinja mrena bre miqë. Ja, ty be miqë, renat nuk i ka me hi mrena, dhe qëllë me të kalzu si qatë kishë nevuj në i sen me punu, vishë mu thërëm, s'ki nevuj mi tho, kërkuj. Pa ne bre miqë, ti po shajrë, e zatita fazlin që atje, e më tha nesër, i qaj djemë mal e t'i bindë dhe dronë. A i, bre miqë, pasë ka nevuja heqë, mi bo të lash atyne. Qatë kishë nevuj me boj dronë, qatë kishë, unë e jam këtu. Po i shko dherë, bre miqë, se ta janë dy, e t'i je vetën, ata i bindë malet. Po, tjetër se në miqë, a ki nevuj me t'i mu? Loj, bre, po ta njetë me shku, mi t'i vru që ta orën të livohë që atje, po nuk e njeva vetën mire e lash krejtë. Heqë më stanin, më së ba të lash t'i ma pun hetë, se unë e kësmet nesër e kuj. Po jo, bre miqë, se edhe ti ki punë të tua je i vetën, e nuk mund është mi kry. A i bre miqë, po i miqë t'kam, ja për ty, ja për kanë, o. Pa një miqë ani, a po vje hinë e pra? Jo, miqë, si kam rrët një herë, kësë pra, me tjera herë, herë. Ditën e miqë. Pa e ljove, Bob, heq? Të jo, bre, bia. Nuk u ljove shumë. Unë boni mirë që ke që dole pak. E që tash jam ma mirë. Papa e kana, fule me kana. Po, o zatete me fazlin gjate. Fazlija ma boni, do mi qunë dhe i sërdjen mal e me opru dhe dronë. Djem të bacit fazli me prej dru për neve. Qashtu më tha fazlija? Erë që po dhe kamë në apështu, se krejnë fund ishin ka në drutë ku shkova mi marë me bo buken. Po, valla brebi, ta në zateta me Fatmirin. E ma boni Fatmiri, o miqë, s'ki nevoj me tha kërkujna me ti mu. Qatë ki shponë, se rëmu. E më tha të me shku nesër me livru qatarën të livalli. Valla vëllë mirë, Bob, që po këqyrin tonë më në animu ka pak. Valla brebija jam, isha Allah është hajrë kje farpune. Po pëse pëthu kështë, ka po të shkojnë manja?
Abre qika jeme. O bon 8 vjet që dolë sa mija në mërbet. Kosh në kohor me në cilë derën e me në animu, as me në këqyr a ke me hanga me pi. E tashin që tanë për një herë e për këqyr me në animu se cili për veqë. Po më që diti dhe Fatmiri, më thaë miqë, qatë kishë nevoj, kalëzëm të mu, unë t'i kërë krejtë. A ka korë së orë më në qelë dhejën, e mi po mi që në ka gjallë, a qysh është? Po bob ma herët je konë ma i furtë, e në është ta për që ata. Vëllohë e brebi, që ta shas vetë, sëmë pa ti që me menu më spore. Hajde Halil. Kajasim. Je burë si. A mu të vëllë. Mirë se të ka pru zoti. Hajde himë rana. Hajde. Po që shi Halil? Mirë Adem, po te që shi? Po e... Mirë bre Halil, mirë. Po që ta shumë ka mujtë mërzija djallit, e s'po më e maj vetën mo. O Adem, duhet më bëj fort. E më s'me hu besimin të zoti. Se besa, mora Halil, bëllë po më nuhna, po s'jem ka mujtë më shumë. A nuk i jasë një lajmo për Samina? Vëlla jo në komër, Halil. Edhe pse bolë shpesh përshkojnë në shlejhere për këqyri, mësë orë me letrë në esenë, po jo, nuk ka asë një shaj. Edhe Samina ka më këthy një ditë, mësë e bëmarë. Qëta është jem ljohë më rëbur. U bolë ma shumë se 8 vjetë, e jo në halo, asë një lajmë se bura për djallë. Rënë e ki balë, po i sholë ma zotit a letën, edhe këtë punë. Edhe pse nuk e kemë atet me vetë, njërën pse o ardhë, unë ty të kam pëjshi, e po të veti, qa dole Halil, a i ardhë veç për qef, a i patën a i punë. Për valoj, vradem, pak për qef, po edhe me pun pak dula. Po falë më në burë. Adem, ti mishte mi një mirë. Po valoj në gjë. E, miku janë, e ka një djallë të mirë, bashpika djallit është. E onë një marë në sitë për qikë tonë. Po je kam shemër, Halil, qëfar mërzi je kam, e ti po më përmend pësit njëtë. O Adem, e di që je të mërzit, po edhe në jam të mërzit për ty, po fatin e qikës nuk do të me jam hupë. O Halil, nuk jem ka jam hupi fatin e qikës, po nuk i kam rënët njëherë me feju qikën. Adem, me në u mirë, e mësja hopë
fatin qikës, se shpi matë mirë, e djallë matë mirë, nuk besoj që gjëmë. Unë e di që besa e një gjëmë mirë, e nuk e nëzëmë vehone asë mikot e asë djallit. Po të thash një herë edhe apet po të thamë, nuk i kam rënë atë njëherë me feju qikën. Por nuk i di e tjetë e së burë. Sot jem nesërës jem. Bele s'po ku e din ku po e lenë qikën. Na jem këshi. E ti me orë me nejtë mundësh kur dush me orët. Po për që të varë punë, ma më sëmë hajde. Po ti jetë u gutë shumë o burë tash. O në jenë ka e di, fort mirë që ka përbëj. E izin pra me zonë mu. Izë pas për me e për zotit. Kemë që apojmë lafë për këtë farpunë, o Halil. Ditën e mirë. E mirë o pofë. O Bob, qa desht i baci Halil, se e porë se dhe ty ko gjanë e vëzë bëne? Po ishtu brebi, e ishtarë ta e morë mësit, për qikë, për një gjallë të miku të vetë, flipë këty. Qysh mërë mësit, a nuk është të e po aqë farmerzi e kena për vlona? Habre qika janë, njerëzit i këshyën veç pun të veta, e nuk e ndërësën aty në aki mërzit të e nuk. Valla bëllë randë po vjenë që këka orë për këtë farë punë e baci Halil. Po qa i thate? Po në i thash, mua për këtë farë punë e mësë hajde. Valla bëllë miri pas këtë thonë o Bob. O i bi, po përshojë në që të pak, se nuk jam mirë diqka. Nuk pa një vetën bashkë mirë. Ani përshë pra, dita baj buka në ne. Ani bre që ka jam e të posë, Bobo jo rabi. Ani Bobo, që uva anë? Ani drevi, ani. Po, ku ki e për Bob? Kësh dhe i të ademi. Që të ademi, për qa shkruve? Po shkruve mësit, për qa qik që e bënë më bak. Ty i bënë më njëma që i të bëhaj gore. Qysh me shkru për Bob mësit, a di shpar mërëzi e kohaj? Po, kër i ki qikën, do të me ditë që vjen gjithë kush më të një. Ani Bob, qa tha, a ta bëndi për haja jua? Jo, vëllë. Nuk dhe i gasë me hinjane, bele më thamë është hajde më për këtë punë. E këmë ditë që ta më në komë të thamë. E rëtash më shke, se e resë e shku bëti hova. Po më shke më për këtë fa punë ne. Hajt, hajt, se dhe më bëhë bashkë, më shke më. Yeah.
pasa me djali e. Ku me të që sedhëm. Sa vjetë të bonë mërë e bjerë që nuk edhe. Abre bjerë. Sa harë pa dalë që këta parë. Sy të veshtë të dyrë për më rinë. Kur për ma cilë dherë në për hinë me. O dalë ma netë këshyri. Së po më doko që s'po shë bëllë. Kjo trup i shkrit. Ka dhej krejt trupi. Nuk ujtë me dalë. As dhejt e dyrt e vojt. A djali e. Vesli je i laqë për mua birë. Baba, jam, a je mirë? Vëllaj, mërë bi, heqë mirë që. Po du më shku me së qelë, pa e pa një herë Samin. Ti je i fortë, Bob. Ke me pritë që nëshe mirë, Samin. Abre, që ka jeme. Ti bo shajre, bi. Që po më rënë gati, e po më në është më nga i retë. Po, onë dhe që të pota i mytinë. E moj mytë për mu në ka. Mos falë qëto, Bob. Do të më baj forte me fritë sa mi në ardhë. E prita, bëllaj bi. Po nuk erdhë. E ta është baba o ljodhë. E nuk po mon më me t'inro. Jo, Bob. Nuk banë më dërzu ka shpetë. Qa bajën pa ty? A, me qika jenë. Po dhe ti, po ma këput zemrën për vijë. Mjetë e këto, që dheri vjetë, të mbojës vetë mu. Natë e ditë, ka sa vetin temë. Punë të shpisë, e krejtë shpija, të ka ra ty në kryoj bi. Po ma bënë halalë, që së mujti baba me t'i mu. Halalë ta bajo, babë. Veç banu i furtë edhe prit e vlonë dhe i vjenë. A, bre që i ka jeme. I furtë ku mu bo me zërë. E po ta jetë besën, baba. Se ku me pritë, Samin dhe i vjenë. Veç ti mos o mërzit me mu. Une që shlu me smuja ka njëherë. Nuk po kom qare se po mujnë ka njëherë bërbi. Se po kom që ka bojë. Bob, u kam limet shumë bëtë adem. Ishtë këgja fërës mund. E për tutë nësë në e pritë Samin më këthy. Pse, a halopë e përmenë Samin tja? E pse mëse përmenda, Bob? Për s'ka më Samin. Nuk fejet muaj. Harroj e bitë. Për që këtë dojshë me thome këtë fjolle, Bob? Nuk përmenë e mirë. E me në njëmë, me fazlinë dhe me fatmirë, me utaku dhe me shkute Ademi. A po vjene dhe ti? Po vi, po që a bon kështë të në bashkë, që pas ka bova ki? Sot është gjallë Ademi, do të me shkute tomë, me shtu ti, me ndohë tukën e ti, bele në të nashenë dhe qika ti e në të një. Qyshë mërë me ndohë tukën e ti, që ka ti thonë? Edhe na duhet me morë, isën prej tukës ti,
ato që në takën. Qysh mërë e bo për qëfar hisë e kena në të këtina? Po bje, kena hisë, kena. Për të jadin, soher i kena një mu. I ke qu minë, i ke qu harqë, e tanat mira gjithë. Po e kom një mu e kom qu minë dhe harqë se ka posë nevujë. Si kom një mu me mërë hisën, për mos një në kësh. A një ka ndonë me orë, a jo, e mëse zga, më habetit më shumë. Ja nuk du me orën e heqë për këtë punë. Vesh dije që one nuk marrë as të ukë e as të malë bat stadem. Hajtë, bje, hajtë, se heqë nuk jetu i menu këtë saniti. A, valla, jo fërë për menemi. Djema, që ashtu që shumë urëm vesh, fazli, ti e merë orën të Murizi edhe molin e shpotit. Ti fatmire merë një pjesë të orës të Livodhi, unë e marë pjesën e orës të Livodhi edhe Zabelin. Da kartja më nuk sta prishi. Ka dalë burë se po një mingë kam, a kënej mas pak të mërë më marë. Bodë për takon fatmire, ti je vetëm, veç një, fazli e i ko dy djemë, Besa dhe na jena ka lablak, edhe na i kena një mu ma shumë ademit. Fatmir, mire ko Halili, bolla që ta për ty. Apo pajtu është Fazlieti? Po Halili, unë pajtu në. Ti Fatmir, apo pajtu është? Pajtu në alon, ma mirë pak se eqë. Ani pra, mësë ju pajtu, po shkujmë drejta ademi. Ani po shkujmë pra. Hajde, edhe aty më shkujmë. Fal bre mi. Uart bati Halil me batin Fazli e me Fatmirin. Hat bre qika jem të ju, hat një mrena lut. Andi bob. O, dhe mo. O, hajde, hajde. O, je kësa e dhe mërë mërë. Halil më falë që së të më gjithë në shes. O, ja dhe më, si je. A, mo, dhe mi që shi. A, mo, të kura vjatë. E, o, më ka dhalë. E, o, më ka dhalë. Më falë se... Nuk ujta më shumë i prisht. Po që shjadëm? O, heç për t'yrë vëllohi. Veç se t'për njësër. Atër. Këm vjen kesh me thonë. Po, na e në ordë. E një punë. E patëm cef. Sa je gjallë me kone dhe ti dërzam. Po qëfar dërzojë mërë burë, a nuk përshemi si vetë gjallëja ma. Po na e këna do të u këntonë me pajtim, e patu në qef me orët e ti edhe ti me diti pu. Qëka i të full mërë, po qëfar të u këtini do ju shtë? E këna do të u këntonë. Ka i të thonë mërë, po të ka jam, i të konë djollit tem, i juve. Adem, po më jekesh me thonë, po
Djali jëtë më nuk thejet. A i me kanë që këthejet ish këty që 10 vjetin shumë. Jo bre, pa qka i një të full kështu. Pa këni zëtë konë mëre. Po, të rëpën tonë, do edhe me mërë dikush. Mas dhejkës tonë. Po, Halil. Po, a nëse unë desë. E djali jam nuk thejet heq. Tuka jam, pasunia jam. I takojnë qikës temë. Qysh mëre? Nërë Shqiptarë nuk u konë atë e të kur, isë në vëvës me marë qika. Edhe, të jetë që na kërkan nuk e lomë në ahi këto, i fisi të jetë. O, Adem, që ti ka bëjmë e kje, se kur nuk u konë atë e qika me marë hisë. Vëllohë e bregura, ishë një në këtini. O, bo, po thirë dikosh në barë. Po, thuj brabi, dhe të vjen në oqë të. Ani, bo. A i një mirë o bura, më faqë që ju pënguva. Hadë braba, së unë që të dykonë. Qatë edhe, qatë. Po qka përna vim për farnjeri? A vishë edhe që shko ka veshnje? Ma mirë ko për djani mirë të mes u dhe stonë e më sta pëngë. Se jem të i bolla fla këtë. Po lënë djani në rahat e më shëmosni. Sa e është notën teme. E kjo hëtë gjithë mund i ka mirë prit më safirt. E nuk e kema detë një përzo më safirin. Faleminderit brebat. Po kryne jo punën e ju. Unë nuk flasë, asë nuk nina, hesh nuk nina. Hajtë se, këtë djoni neve së nëjmë, unë dhe kurqë, ne i krymë punë të oma. Adem, jetë më shtinë në t'i përmenë dhe se në pepos njëtë. E morë menë, soherë djoni jemë t'ka pru mil e haqë, e të ratë mirët. Po pra ale le di. Adem, për që ta mil dhe që ta haqë që ta këna pru, mu më të akër, një pjesë e ores të Livadi edhe Zabeli. Po Halil, pa mi ke proti që të sene më një mu, a me më marë tukën. Po, po ta shumë asë nuk e ti djali. Edhe neve në të akër një pjesë e zoj tukën. Adem, atë kujtohet e djemë të mi, sa ora ti kom qunë malë dhe prej drunë, e të ka një mu në nëstëpë. Po, bre Fazli, më kujtohet. E për që ata më të kanë ora të morizi dhe moni të shpoti. Po që e në të fjallë më në fazli? Që ashtu dhe më të kanë Adem? Mërë miqë, a kujtuhet, unë në saherë të këmë një vrullë të orët. Po bre miqë? E miqë, ta që për që ta më të kanë një pjesë e orës të Livadi. Pse bre miqë, a ti e bo me këta? A, miqë, unë të këmë një mund, edhe mund të këndi shka, plësëm të këmë miqë. Ha, mërë miqë, po ty pas kanë dhoma pak. Po shnesh miqë, se bëllë është ta. Po burra, gabinë jemi, se hisja jem i të kanë djallit tem, po dhe hishës për ka djallit jem i të kanë qikës tem. A, i bradin, në ljode. Qike si të akëm, qike si të akëm. Po si ka taku qike shkur hisja. Po burra, unë e menuva se një orë djo krejt për qitërës. Një orë më po, e më më bajret. Po pëse një orë djo, për më da tokën tem, e pasonin tem e parasyvet mi, për gjallit tem, korë me njësë më kishë marrë. A, sa me brebirë. A je gjallë kënë o djallë jenë. Hajtë e këshërë babën tënë që po t'i bojnë. I nërë këj shije e kësheritë. I djallë i vladë. E pjadojnë pasonin për gjystë. Për zgjallë pëtojnë me marrë pasonin. Sa me brebirë. Si je gjallë kënë o djallë jenë. Hajtë e jasë e djakurë. Adem, shkaj të i fullet, po t'jallin dhe mu, qa pe pretë sa minë.
O, Bob, gjallin gjallë e ki. Po shumë një bërbura. A më dëk një zonë, a tha gjallin gjallë e ki. Po, Bob, pa. Gjallin gjallë e ki. Nuk umë dhejkë, që ku jam? Sa me gjallin jem. Kojlën, Boba. A jetë i vetë? Unë jam, Bobën. A, birë, bre. A, Bob. A, birë, bre. A jeti ati halli e? Unë jam bobon. Me ata një më poha pa erën. Në të prekisit. A jeti asa me? Unë jam bobon. A jam onë vërëbjer? Nuk jam onë nërbob. Djalli të ka këthy. O, djalli e emre. Kretë dhim e hiqe. Bobo është me është me ditë sotit. A, bjerë dhe. Fatime! Oj, Fatime! Oj, qika jemë? Po hajtë dhe mërbi, se në këzej zotit me ditë zotit. Ka vlo e qika jemë? O vlo a jeti apo më bojnë sytë? Motër, po unë e vetë jam. O lëm jam motra. A dhe motër. Motër, shkoti dhe da nejnaj, se i kam unë e do punë me të burat. Hajtë dhe mërbirë. Hajtë dhe mërbjolli jam postë, boba. Po që shka më boba? Hajtë dhe unë që matë bobas. O djolli jam, dhe i sëtë kur qysh nuk ju kam. Së të mjërë dhe ti, ma ke këzu zemën në birë. Ma ke zdritë ka nukën. A dhe? E të posë boba që. Shë që në zëtët që tërë djoni. Shë që në poshë? Me së të tonë nuk zhumë. E neve me në dhojizë të burra që hëmë se s'ke që arritë në nukën. Jo, jo, pritë një burra, pritë një. Një herë me isë nuk banë. I kam edhe dhe lofe me juve. Ajda i një kuftë. Gëmë bëtë e linë, që ato minë, si a ke pru bobës e në mu të rëstenë, s'o ka kushtu bre bëtës? Ja, ja, s'ka në ujë, kryja i punë. O bëtë si pëzle, s'o ka kushtu ato dru e ato mund që i ke bo për me pru të na. E të fatë mirë, gjoli mi gjestemë, ka të zëmë s'o ka kushtu mundi që i ke rivru orat. Se one tre fesh ma shumë ja paguj. Se nuk merë të duka për do mil e do lover e pak drum që i keni prun. Nëse si keni bo me zemër e minimu, bob stem, merë një paret. Ju për tjoni mje, të skinove më nga pagun i me kurqa, shi qërë zoti si kjo arë shneshe mje bob stem, e sholla të prinë e mora. E ne më në lojzë. O isë po që, për i me e për i zotit. I zëna dhe, zëna u shumë. Qysh bre bob, ishin të bu, qëto kusheret, me ta marrë tukën. Tana tana, e djoli vlau tam, qysh mujti, qysh pa të tyre. O djoli jam, sëtë kom gëzim, gëzimi ma të manë njëtë e kom sëtë. Ma kësheru shpirtin e birë, që dy jo ditë për kësoj dere si ndalë. Bre birë, mu kalin të dhe motra jute. Na të ditë të morë me mu, e tash, unë ke arë ti, ma ke qelë dhejë në shpisa birë, nuk du më morë ma të sene. O vlovi jam, shë që që erë dhe nuk nga më shëllë dhejë në shpisa.